Ligji që i hap rrugën biznesit privat të sponsorizojë dhe të financojë sportin, duke përfituar ulje të detyrimit financiar në vitin pasardhës, po pret aprovimin e Komisionit Evropian dhe së shpejti do të shkojë në parlament për miratim. Ministri i Turizmit, Kulturës dhe Sportit, Blendi Gonxha, paralajmëroi reflektim të kësaj politike të re në një ndryshim të paketës fiskale në vjesht. Aprovim nga Komisioni Evropian për një pjesë të ligjit sponsorizimit që ka të bëjë me pjesën më shumë ligjore të konfliktit të interesit dhe jo me pjesën e përmbajtjes sa i takon formulës për lehtësimin tatimor. Me aprovimin si vjet do të ketë një reflektim në paketën fiskale të vjeshtës dhe pastaj më njëherë do të ketë një zbatim dhe implementim në vijim. Theksoi përfitimet sipas tij të shumë fishta. Është një gati një prokurimi drejt për drejt, ai zbritet direkt nga detyrimi tatimor i vitit pasardhës, formalizon ekonominë, ndihmon natyrisht sportistët, ndërkombëtarizon Shqipërinë, gjeneron një imazh ndërkombëtar. Ministri Gonxha zbuloi këto detaje për ligjin e shumë diskutuar në një konferencë posaçme ku lajmërua se Tirana do të presë elitën e padelit botëror në turneon FIP Platinum Albania 2026 në datat 26 deri më 30 maj në sheshin Skënderbej, që e cilësoi këtë aktivitet më shumë se një event sportiv. Ku jemi më të dukshëm dhe ku jemi më konkurrues në arenën globale sportive. Edhe pse një sport pak i njohur në vendin ton, Gonxha argumentoi përfitimet. Vendet tilla gjenerojnë një fluks të konsiderueshëm vizitorësh. Presidenti i Federatës Ndërkombëtare të Padelit, Luigi Carrero, e cilësoi se surprizë organizimi në Tiranë të aktivitetit, që pritet të bëjë bashkë disa nga lojtarët më të mirë të padelit në botë.